Kam nderin të jap fjalën kryetarit të komitetit drejtues kombëtar të Partisë së Lirisë, zotit Edmond Haxhinasto. Të nderuar qytetare e qytetarët e Elbasanit, i nderuar profesor doktor Sali Berisha, i nderuar kryetari i arshëm i Bashkisë Elbasanit Luciano Boçi, të nderuar kandidat për këshilltar për Këshillin Bashkiak të Elbasanit, të nderuar përfaqësues të partive politike të koalicionit dhe partive tjera. Keni patur dhe keni marrë pjesë një fushatë të shkëlqyer si asnjëherë tjetër dhe arsyet janë shumë thjeshta. Keni mbështetur profesor Luciano Boçin, një njeri i cili mbi të gjitha e shikon gjithashtu. Keni zgjedhur këshilltar cilësor të cilët do sjellin transparencë në këshill. Çdo vendimarrje do merret duke pasur parasysh interesin tuaj. Do marrin fund interesat dhe telekomandimi për tendera apo për afera në Elbasan. Tani është koha e transparencës, është koha e interesit publik. Ju të nderuar qytetar, e doni Elbasanin, po e doni që ai të ndryshojë. Doni që ai të kthehet shkëlqimit që ka pasur. Doni që ai të jetë qendra e turizmit kombëtar. Doni të jetë qendër investimesh. Doni që të jetë qendër e teknologjisë informacionit. Doni që të jetë vendi ku ka punësim për të rit, që të rit të punësohen këtu me paga të mira, të projektojnë të ardhmen e tyre, të projektojnë familjet e tyre dhe mos largohen siç largohen sot me dhjetra e me dhjetra. Një respekt shumë i madh për ju të nderuar qytetarët e Elbasanit, sepse i keni qëndruar shumë presioneve, i keni qëndruar ofertave të turpshme, antidemokratike. Jeni këtu sot si mbështetje se jeni shumë sigurt që ndryshimi do të vijë, që profesor Luciano Boçi do të fitojë. Jeni të sigurt sepse jeni qytetar të lirë, jeni qytetar sovran, jeni qytetar patriot. Ju nuk pajtoheni me qeverisjen e fasadës. Nuk pajtoheni me qeverisjen me telekomand. Nuk pajtoheni me varfrin ku është katandisur qarku i Elbasanit, i dytin në Shqipëri. Prandaj, me 14 maj, erdhi dita e ndryshimit. Erdhi dyta të votojmë për profesor Luciano Boçin, për një njeri që do Elbasanin dhe Elbasanlit, për një njeri që do filloj ndryshimin këtu në Elbasan, dhe ky ndryshimi Elbasanit do përqohet në gjithë Shqiprin. Faleminderit dhe fitore me 14 maj!